uyuyan tri viktima, të gjitha kanë vdekë nga armët, nga armja. Zoti shpisë ose personi që i ka vra, s'pa i ka vra grun e vetë, pas taj e ka vra grun e djallit ose rejnë e vetë, e në fund e ka bada vetë vrasje. Që të manë sot, gjatë saj dite, policia dhe prokuria ka pas angazhim lidhë me këta shumë të rëmë. Motivet edhe s'kena mujtë me i marë si du, veç që kena marë informacion që personi që ka bërë këtë vepër ka qenë me probleme psikike ose mendore. Ka pas probleme psikike sepse si mas djallit ti ka qenë shpesha i kontroluar nga psikiatra. Fëmiu është marë tash nga prindi ti, nga baba edhe është qënë vend sigur të familjarë tjerë tina. Ende motivin nuk e kemi marë, sot jenë kryu veç veprimet teknike më hetimore, tash përgori rastit Armand Hamiti, do të filloj edhe procedurën e zhvillimit të sigurimit të provave dhe të vjen deri te përfundimi i motivit.